Presidenti sulmon gjukatën kushtetuese për vendimin e zgjedhjeve vendore të 30 qershorit ku shpalli mungesën e kompetencës. Këshilltari ligjor Bledar Dervishaj tha se me vendimin e marrë gjukata nuk përmbushi misionin që i ka dhënë kushtetuta. Kjo është edhe gjendja më e rëndë e keq funksionimit të sistemit drejtësisë, ku institucionet më të larta pjesë e tij deklarohen të ngritura dhe funksionale vetëm për numra dhe si godina. Mjafton të lexoni vendimin e vetë gjykatës dhe e kuptoni se gjykata kushtetuese dhe qeveria janë në të njëjtën linjë arsyetimi. Për Dervishajn, gjykata kushtetuese nuk pati vullneta zgjidhte çështjen sipas ligjit, por ia la çështjen politikës. Gjykata kushtetuese gjatë veprimtarisë së saj ka cënuar rënd parimet e transparencës dhe të procesit të rregullt ligjor. Dervishaj thot se vendimarrja nuk krijon asnjë detyrim për asnjë nga palët e përfshira në proces. Askush duket se nuk është detyruar të ndërmarrë ndonjë veprim për zbatimin e këtij vendimi, për sa kohë ky vendim nuk thot asgjë. Përveç se rrëzon kërkesën e shoqatës së bashkive, të bashkive të Shqipërisë, Dervishaj akuzoi gjykatën kushtetuese se e kishte marrë vendimin e saj për ta shpallur veten jo kompetente për zgjidhjen e çështjes, që prej datës 23 qershor 2021.